Partia Socialiste ka paralajmëruar se do të bëjë kallëzim penal në kryetarit Partisë Demokratike Lulz Zimbasha në lidhje me çështjen e kontratave që PD ka nënshkruar me kompanitë e lobimit në Shtetet e Bashkuara. Kjo lëvizje mazhurancës u bë publike nga numri 2 i Partisë Socialiste Tauland Balla, por lideri i opozitës Basha theksoi se nuk i druhet asnjë hetimi. Ne do të jemi detyruar të paraqisim ditën e hënë kallëzim penal për shtetasin Lulzim Xhelal Basha si akuzuar direkt për këtë skem mashtrimi financiar me vulën e Partisë Demokratike. Mos prit deri të hënë. Çoje sot në prokurori. Çoje edhe FBI-s. Ministrit Brendshme ta hetoi. Nuk ka asgjë për të fshehur Partia Demokratike. E për herë të parë në seancë Partia Demokratike ka sqaruar pse këto kontrata nuk janë përfshirë në deklarimin që ajo ka bërë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, Uerd Bylyk Bashi, ka sqaruar se këto shpenzime të Partisë Demokratike do të bëhen publike në fillim të vitit 2018 në përputhje me parashikimet e ligjit për partitë politike. Kodi zgjedhor kërkon që shpenzimet zgjedhore të subjekteve zgjedhore, dëgjoni termat, bëhen publike dhe këto janë bërë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve brenda afatit që parashikon ligji. Ligji për partitë politike parashikon që shpenzimet vjetore të partive politike që nuk janë financim zgjedhor bëhen publike në vitin pasardhës, në fillim vitit që vjen. Janë dy rregulla të qarta të cilat Partia Demokratike i ka zbatuar me përpikmëri. Pak ditë më parë, Prokuroria e Tiranës nisi procesin e verifikimit në lidhje me çështjen e kontratave të nënshkruara nga Partia Demokratike dhe burimet e financimit për to.